Në prekin e parë me realitetin, ai pavetdijshëm nisi procesin e pashmangshëm të çmitizimit. Ndërsa për LDK-n dhe Isa Mustafën nisja prekja me realitetin politik të së nesërmës. Përplasjet dolën në sheshit qysh në takimin e parë, atë të 2 dhjetorit. Kemi se çfarë deklarojmë, bisedimet vazhdojmë, kemi një pauzë. Dallimet ishin të mëdha, por Isa Mustafa kërkonte besim. Qofse ne kemi besim si LDK, që ta votojmë Zotin Kurti për kryeministër dhe t'ja japim një përgjegjësi kaq të madhe, atëherë presim që një besim të tillë do ta kenë edhe partneri jonë ndaj LDK-s. Ishte kjo pika ku mund të thyej gjithçka. Dhe 26 dhjetori ishte dita. Pa mundur të arrinte marrëveshje, Albin Kurti mund vetëm të fajsonte. Përmes një video, fajin për mosarritjen e marrëveshjes ja la LDK-s. Ndryshimin e madh politik që ju keni prodhuar me 6 shtetor, nuk do të lejojmë që të zvoglohet apo të deformohet. Ky është moment historik. LDK e ka në dorë përcaktimin për ndryshimin. Kështu, ai do të argëtonte atë që do të bënte me pas. Pa marrëveshje paraprake me 26 dhjetor, ai propozon Glaukën Jufsen për kryetar të Kuvendit Kosovës. Propozimi ynë për kryetar të Kuvendit të Republikës është deputeti Glaukën Jufsen. Dhe ashtu siç kishte premtuar Isa Mustafa, LDK-ja votoi propozimin e VV-s. Konstatoj që për kryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës mënyrë të suksesshme zgjidhet deputeti Glaukën Jufsen. Por ai po ashtu paralajmëroi se marrëveshjet e vjetra kishin rënë në ujë, duheshin marrëveshje të reja. Edhe kjo sot që ndodhi do të thotë është një veprim i njanshëm i lëvizjes vetëvendosje jashtë marrëveshjeve të cilat ne kemi pas deri më tani. Ka rasti sepse ata kanë bërë veprim të vetin të njanshëm. Shpresa ishte se ato do vinin bashk me vitin e ri. Por as takimi i djeshëm, as i pardjeshëm, nuk solli asgjë të re. Kemi filluar një mbledhje të kryesisë, tash kemi angazhime të tjera dhe do ta vazhdojmë nesër paraditë të njëjtë mbledhje të kryesisë. Vendnumrimi vazhdon. Për diskutimin e sotëm të ftuar në zona debatit, kam drejtorin e KDI-s Ismet Kryezimin, publicistin Ilir Ibrahimi, kryeredaktorin e gazeta Blitz Ardian Çollaku dhe Vigan Çorovi. Përshëndetje, shikues të Klan Kosovës, mirë se ktheheni në zonën e debatit të vitit 2020. Ajo që mund të them që në fillim, profesor Vigani është Çorolli është këtu dhe për shkak të afërsisë prefiksin nuk e dash. Vigan, mirë se erdhe. Faleminderit Pasa. Atëherë për tjertë e bëra përmisim vetvetes për arsye se leximin kur e kisha bërë në studio tjetër e pash që Viganin i kisha ja pafërsi më shumë se sa të tjere. Atëherë, që në fillim, vendnumrimi vazhdon, ishte fundi. Ilir, vendnumrimi vazhdon, është konstatimi im, edhe... Po, vendnumrimi po duket... Nëse shohim dhe analizojmë zhvillimet që kemi pasur që nga 6 shtetori dhe deri sot, ky vendnumrim ka qenë qëllimi i dy partive politike. Por shihet që asnjëra nga këto parti politike nuk e ka pasur si qëllim
formimin e një koalicione i cili do të qeverisë me vendin, ashtu si që ishte mandatuar nga vota e 6-tetorit. Nëse shohim se çfarë ka ndodhur me të dy partitë politike, këta më tepër janë munduar që të mos bëhet koalicione sa të bëhet. Arsyeja, nëse marrin vetë vendosjen, unë po besoj që ndoshta vetë vendosjen e ka zënë të befasuar, fitoria të cilën ja dha votuesi me 6-tetor, sfidat e cilat e presin në një qeverisje të udhëhequr nga zoti Kurti, dhe ai mendimi se nëse do të shkohej në zgjedhje do të mund të fitonte edhe më tepër dhe do të krijonte një bazë edhe më të madhe. Ndërkohë që LDK-ja e ka pasur frikën se në një qeverisje me vetëvendosjen si një parti e dytë nëse nuk i siguron pozitat kyçe në qeverisje, atëherë do të mund të dominohej fuqishëm nga një qeverisje udhëhequr nga zoti Kurti dhe kjo do të ndikonte edhe në kurrin e mëtejshëm të partisë së tyre në këtë rast të LDK-s. Prandaj edhe nëse shohim se si kanë shkuar këto negociata, po besoj që nuk ka pasur qëllim që të bëhet i qeveri dhe kjo po shihet gjithnjëherë më tepër tani 3 muaj pas zgjedhjeve, ende nuk kemi qeveri, ende jemi në pikën 0 ku kemi filluar më një herë pas 6-tetorit dhe kjo është fatkeqësi dhe është dështimi të dy partive politike. Pika. Atëherë qysh në negociatat e para elektorale kur parashihej që LDKVV të lidhë ndoshta edhe koalicion para zgjedhor, problemi lindi qysh në negociatat e para çështja e presidentit, sepse siç duket ka pas një marrëveshje gentlemane ose të heshtur që në momentin kur zoti tha që u votua për president të Republikës, kishte një pajtim do si do midis tyre që të zëvendësohej kur të vijë koha në vitin 2020 nga zoti Mustafa. Dhe tradicionalisht lidhja demokratike e ka vuajtur çështjen e votimit zotit Thaçi për president dhe i ka kushtuar minimalisht në dy palë zgjedhjet e fundit 2017-2019 dhe ky karrem u pa si i fortë dhe po vazhdon edhe sonte të shihet si thik, po themi me dy teha midis dy partive çështja e postit presidentit dhe pastaj kronologjia e ngjarjeve tregon që ata bisedonin për qeverisje 8-vjeçare madje, ndërsa në këtë situatë që jemi nuk po mund të merren vesh për një qeverisje madje 10-12 mujore. Kjo duhet lexohet në dy promisa për shkak se brenda strukturës së lidhjes demokratike janë dy grupime të fuqishme, grupimi i parë që njihet si i atyre që janë jashtë kuvendit Republikës, i përbër nga nën kryetarët e kuvendit, nën kryetarët e partisë që udhëheqin tri komunat fuqishme të Kosovës, dhe të cilët janë të interesuar duke mbajtur pushtetin, duke kërkuar pushtet që të kontrollojnë strukturën e partisë, dhe grupimi i dytë që është jashtë quajturi ose i vetë quajturi Brezi Republikës, të cilët kërkojnë që të përmes pushtetit, përmes kontrollit të partisë të marrin mbase edhe parti një det. Kështu që janë dy grupe antagoniste, sepse kemi këtu duhet lexuar optika sepse të dy grupimet kanë përplasje për çështjen e bashkëpunimit me vetëvendosjen dhe kjo për sa i përket lidhjes demokratike, ndërsa në anën tjetër vetëvendosja lidhet me një ide që fuqia e saj elektorale, pavarësisht që dolim megjithatë një deputet më shumë, ajo që e prodhoi si mundësi të shpresës për ndryshim, filloi të zbehet momentin kur filloi të negociojë, sepse brenda saj shihet një jo një lloj pasigurie, por një lloj qëndrese e fortë të partnerit saj koalicionit që të mund të bëjë ndryshime, sidomos në fushën e sundimit ligjit që vetëvendosja e kishte edhe ka rënë po themi elektoral, sepse u zu gafel zoti Kurti nga zoti Mustafa, sepse paraprakisht Kurti hyri në idenë në negociata me zotin Mustafa, me idenë që tradicionalisht i takon të lidhës demokratike e resori ekonomik. Kur zoti Mustafa e ndërlidhi postën e presidentit me postën e ministrit brendshëm për të kontrolluar institucionet e sigurisë dhe emrimet, sidomos në fushën e gjyqësorit, sepse vetëvendosja në një anë paralajmëron vetëm këtë formë, ndërsa lidha demokratike kërkon që të administroj institucionet e sigurisë nëpërmjet kontrollit presidencial, sepse e dim prerogativën kushtetuese të presidentit dhe ministrin e punëve të brendshme për arsye kryesisht çështjet e sigurisë dhe të informacionit. Atëherë Kurti u zbraf. Dhe tashti kjo kulmoi me lëndim të dyanshëm. Lëndimi u prodhu me votimin e zotit Konjufsa dhe duket deri sonte është i pariparushëm sepse ka një hatërmbetje shumë të madhe me votimin e Konjufsës dhe tash po flitet për çështje
të barazisë së armëve, nëse mund ta them. Kështu që 50-50 që u delegjitimua si mundësi e bashkëpunimit midis dy partive, por që vetë vendosje tash nuk dihet nëse do të bëj kompromise të reja. Ja, këtu nalim. Po. Se për këto kompromise të reja do të flasim më njëherë pas kësaj hyrje. Ismet, vendumrimi dhe ngërçi. Po mendoj se nuk jemi në vendumrim nëse shohim situatën, jemi më afër ose më larg marrëveshjes. Gjithsesi nuk jemi në vendumrim, kemi zhvillime politike mes dy subjekte politike, por mungesa e informacionit është pak problematike me konstatuar se në cilën pikë jemi. Mendoj që ka filluar një mënyrë e bërësit dialogut për marrëveshje në një format tjetër që si mi mësuar të shohim në Kosovë, mazës 6 shtetorit, është një format i një orë që e bojnë shtetën në zhvillim edhe partit politike në përëndim, gjithashtu ka qenë edhe në këtë fazë në mes lijes demokratike edhe vetëvendosjes, duke i kaluar gjitha fazat, madje edhe marrëveshjet e tyre për të heshtur edhe për mos dhënë asnjë informacion për publikun, e cila shkon në paket në namën e marrëveshjes për të gjitha ose për asgjë. Marrëveshja për të gjitha ose për asgjë nënkupton deri në pikën kulminante të arritjes së marrëveshjes, edhe më tutje do të thotë mund të konsultohen forumet partijake edhe të jepet informacioni publikut. Gjatë këtij procesi ndodhin ngërçje që ndodhin ngërçje në pikën e presidentit. Por mendoj kjo erdhi si rezultat që dy subjektet politike nuk e kanë lexuar rezultatin zgjedhor mirë. Vetëvendosja filloi të sillet në si fituese absolute zgjedhje, edhe Lidha Demokratike nuk vazhdon ta pranon humbjen e zgjedhjes ose daljen se e dyta në zgjedhje. Edhe kjo nuk e vuri në një vendim për të pasur një balanc mes tyre dy subjekteve, duke tentuar se cilat të duket fituese në ndarjen e këtij pushteti. Matutja që ndodhi, kujtoj që Zoti Kurti e theu marrëveshjen duke dalur me deklaratën edhe me konferencën apo me paraqitjen publike të Zotit Konjufca, i cili tregoi për mos marrëveshjet brenda koalicionit, domethënë këtë ngërsh Zoti Kurti nuk mundi me të i kalu, ose e bëri strategjikisht e përdori, filloi të përdor publikun për të ushtruar presion mbi Lidhjen Demokratike edhe për ta nxjerrur si shkaktar edhe pengesa arritjes së një marrëveshje. Gjithsesi Lidhja Demokratike normalisht që u munua të sidhen këtë presion, edhe e arte të një situatë kërë bërë zgjedhja Zotit Glauk Kunjusa, edhe kjo situatë në aspektin politik mendoj që e ofron situatën sa më afër zgjedhjeve. Po më afër zgjedhjeve, se derisa ne nuk kishim një marrëveshje, derisa nuk e kishim të konstituar parlamentin, ne nuk kishim edhe mundësi me i shpallë zgjedhjet. Tani në çdo situatë ne jemi më afër zgjedhjeve në aspektin ligjor, edhe në aspektin e konstituimit të institucionit, tani kemi një parlament i cili mund të mbledhet, qysh nesër mund të mbledhet me një mbledhje qoftë të ftuar nga kryetari, qoftë të iniciuar nga 40 deputet, mund të diskutohet për vakumin institucional, për çështjen në situatën që ne jemi, por mund të vijë edhe tetë shpëndarja parlamentit. Do të thotë jemi në situatë politike e cila mund të ndodhë ose mund të prodhojë situata të ndryshme, qoftë me iniciativën e 40 deputetëve për mendjet e jashtëzakonshme, qoftë me ftesën e kryetarit. Kjo situatë ka prumu, po mendoj në... Hajdeni deri të dita sotme, se për pasojat do flasim në pjesën tjetër të mizë. Sotme, sot kemi parë një takim, dy orë të fundit, e cili do të thotë nuk jep informacion për takim të rëndë. Ja, pyetja që i drejtohet atëherë Zotit Çollaku, pastaj vazhdojmë. Sot ishte hera parë që pas përfundimit të takimeve nuk ka pasur deklarime për media. Pse është? A është ky mesazh se këto është fundi i një pamundësie për media? Dy partitë mundohen që ndoshta të japin edhe një shans të fundit këti procesi negociator, mirë po, dhe thotë, ne edhe si medium e patëm që nga brenda takimit që s'kishte marrëveshje, pak para se ata dilin. Pra ideja është që këta... E kishit marrëveshje nga takimi? Po, kishim informacionin që s'kishte marrëveshje. Pra, mirë po, dakordimi ka qenë aty brenda që të mos deklarohemi, sepse pastaj po ka interpretime. Edhe një zyrtar atje i një parti, ose partis tjetër, dalë në opinion, pastaj po ka refleksione dhe kjo po shohin si një problem në hapat e më të tjesh. Mirë, po qka ke një komunikim ose një kumtis, e LDK-s ke pak kësaj që deshme, thanë që gjitha ato që pëthuar në media si janë vërteta, ndërko që thanë që sot e kemë bërë ofertën. Tash, si qytetare ose si, dhe thotë, qoftë një ose zhvillimeve, shtrojmë pytje qka keni bërë dhe i tash.
Do të thotë as keni komunikuar për oferta, as i keni dhënë njëri tjetër oferta. Mendoj që në këtë proces janë bërë dy gabime. Çështja e parë ka të bëjë me atë që më këta s'mund të thonë që ne po prishim me përparime. Do thotë kjo çështje në të cilën është thirr vetëvendosja, çoft do thotë para zgjedhjeve ose gjatë procesit derisa u certifikuan rezultatet, pra bie në ujë. Sepse ju e dini që në javën e parë thanë që kemi harmonizuar 100% programin. Mirë, po çka ndodhi? Tani kur jemi tek postet, pra këto dy partnerë të koalicionit në fakt më zgjajnë zgjidhjet që të shkojnë tutje. Pra, mës flasim për çështje parimore, pra flasim për pazare politike. Kush ka ofron dhe kush ka në fakt është i gatshëm që të lëshoj pe. Dhe çështja e dytë, mendoj që vetëvendosja dhe zoti Kurti e kanë nënçmu paksa zotin Mustafa. Pra, ata kanë menduar që do ta kenë shumë të lehtë. Mirë, po kur doli pastaj çështja e presidentit, sikurse u bllokuai tërë procesi. Mirë, po për pas kësaj pjese, mendoj që ndoshta zoti Kurti ka ndonjë dro që ta marr drejtimin e qeverisë. Pra janë disa procese shumë të rëndësishme që ndoshta nuk është i gatshëm që ti marr përsipër. Pra, qysh në javën e parë duhet të ose vendimi i parë i qeverisë Kurti duhet jetë heqja e taksës, që mund të ketë impakt në elektorat. Si çështja e dytë, pastaj mund të jetë çështja takimit me Vučić. Pra dhe kjo do thotë mund të ketë një impakt sidomos tek elektorati i vetëvendosjes. Dhe çështja e shkeljes parimeve. Pra vetëvendosja e ka proklamuar në vazhdimsi që nuk do të shojë pe tek presidenti, çaj të jetë partijak, pra ka kërkuar një person jashtë partijak. Ai mund të jetë politik, po jo nga ndonjë parti politike dhe çështja e ministrisë punëve të brendshme. Pra dhe kjo është shkelje parimit, sepse ka thënë që ose i gjithë fokusi gjatë gjithë fushatës elektorale ka qenë pikërisht tek posti i ministrit punëve të brendshme. Dhe shenjat që këto janë disa nga pikat që ndoshta mund ta bëjnë që Albin Kurti dhe vetëvendosja të kenë dorë që ta kenë seriozisht edhe këtë çështje e formimit të qeverisë. Sepse veç edhe një fjalë. Nëse e ke postin e kryeministrit, mendoj që një ministri, më pak ose më shumë, është shumë pak rëndësishme në raport me këtë post, sepse dim që sistemi ynë politik dhe thot pozitën këy që ka kryeministin. Pozita tjera janë shumë më pak rëndësishme se sa kjo. Pa hi në atë që quhet fajsi, për shkak të mos arritje se kësaj marrëveshje, megjithatë, ekziston një kujtes se këto dy parti për 3 vite kanë qenë bashkë në opozitë. I kanë pasur disa pikat marrëveshjes që më herët. Kanë paralajmëruar që do të bashkëpunojnë bashkë. Kanë paralajmëruar që do të bëjnë koalicion bashkë. Bile ka pas pretendime që edhe të hynë. Pas një bashkëpunimi kaq tërëvjeçar, me pas dallime kaq të mëdha, i lirë, pak po më duket. Ku prapë po thënë ajo se nuk kjo ka qenë më tepër për marketing politik se sa një vendosmëri e qartë se të qeverisin bashkë. Sepse nëse e ke atë çansë që do të bësh një koalicion dhe të bësh një qeveri bashkë me një partner politik, atëherë këto sfida të cilat i kemi parë gjatë këtij procesi te kalohen. Si në çdo send tjetër, edhe në negociata politike jep e merr edhe e gjen mundësinë në një kompromisi ku palët dikur lëshojnë pe dhe shkohet përpara. Un prapë po bindën gjithmonë më tepër se nuk ka pasur një çështje të tillë. Ne kemi parë edhe gjatë fushatës zgjedhore sulmet, atakime ndërsjella, sidomos nga vetëvendosja ndaj LDK-s, dhe un nuk po mund ta marr me mend se si mund të qeveriset edhe nëse arrihet një koalicion mes këtyre dy partive. Nëse shohim se çfarë ka ndodhur në 3 muajt e fundit, atëherë çfarë qeverisë pritet? Nëse këto dy parti politike nuk mund të merren vesh për të formuar qeverinë, e a dini se sa marrveshësh do duhet t'i kenë gjatë qeverisjes, sa pajtime duhet t'i kenë ndër vetë për të arritur që çon agjenda politike përpara. Prandaj ka dyshime të mëdha se edhe mund të ketë një qeverisje efektive dhe un prap dyshoj prap në atë fjalën që e thash të parën, nuk ka pasur qëllim të formohet një qeveri në këtë konstelacion dhe jam munduar që gjithmonë më tepër që t'ia lënë fajin njëri tjetrit, vetëvendosja duke shantazhuar me shkuarin e zgjedhje, me qëllimin se do të arrisë bazën votuese, ndërkohë që LDK-ja shantazhimin e ka bërë duke kërkuar maksimumin. Dhe nëse shkohet me këtë çështje, atëherë normal që nuk mund të arrihet një kompromis, sepse nëse nuk ka lëvizje nga maksimumi i të dy palëve, atëherë çfarë mund të pritet se cilët do të çojë pe. Nëse
shohim edhe mos marveshje ka pasur edhe në deklarime publike. Që nga fillimi kemi parë që të dy partit politike janë takuar dhe kanë diskutuar për programin. Nuk kemi parë asë një deklarat, nuk e dim se qarë përmbane e program. Kemi parë një deklarat që janë pajtuar për programin, mirë për nuk e dim se qarë programi është. Deri në atë pikë kanë qenë mirë. Mirë për në momente kur kanë filluar të ketë plasaritje në rreth posteve, kemi parë daljet publike të vetëvendosjes, Glaukon Jusën dhe dy vitet e Zotit Kurti. Dhe kjo ka vënë LDK në një pozitë pak më të jo favorshme, sepse është munduar që ti lihet faj i një dështimi të mundshëm të formimit të qeverisë. Ndërkohë duhet të kthehem edhe te kjo çështje e parimeve. Zoti Kurti vetë ka deklaruar që nëse do të kishin marrëveshje për dy mandate qeverisë me LDK-n, atëherë edhe posti i presidentit do të duhej të ishte pjesë e negociatave. Këtë e ka bërë publikisht deklaratë publike. Do thotë nuk ka parim zoti Kurti që edhe posti i presidentit para zgjedhjeve nuk e ka thënë. Para zgjedhjeve jo, gjatë negociatave e kanë një intervistë. Para zgjedhjeve dhe pas zgjedhjeve. E kanë një intervistë që është diskutuar me Lidhjen Demokratike të Kosovës para shpalljes së zgjedhjeve, nëse do të kishte një marrëveshje për dy mandate, atëherë edhe posti i presidentit do duhej të ishte pjesë e marrëveshjes politike. Këtë mund të gjithë se eki publike këtë jeta gjara në para një mujshë, në intervjisën e fundit. Kamë se si më shprej habin time me konstatime që Zoti Kurti është i pagaqëm për qeverisë, nuk di që ka qenë dikush i gaqëm për qeverisë, të pak të mprej të ndjerit Bajram Recepi deri tek i fundit kryeministër Zoti Haradinaj për së dyti herë në kryet qeverisë, sëpse të gjithë kanë tregu që me gjithë atë pjekurin e marrin gjatë rrugës dhe askush nuk ka mund të qeveris me numra, mjaftu shmëresht, ma dje dhe Zoti Mustafa i cili kishte numrat e ti dhe kur shihej si shumicë parlamentare dështonte në gjërat më absurdit mundshme për të quar procese për pa. Ne kemi elefantin në dhomë, Kosova, shëshria jo, në komplet institucionet tona dhe kjo është dialogu me Serbin dhe vetë akomodimi i ri sërbëve që mund të prodhoj marveshja e re, qoftë jo territoriale ose asociacion njëri, sa herë kemi folë baton me ju, për këto qështje dhe kjo elefantë dhe duhet, po themi, të shpërthej një dit dhe patatja dhe duhet të imbete Zoti Kurti në dorë ose të bashkëtimonjerit të ti nga Lidhja Demokratike, po themi partnerit të ti Zotit Mustafa. E vërtet që kjo nga partnerët ndërkombëtarë shihet si qeveria e dialogut dhe jo si qeveria e cila do të kthej mrekullinë e zhvillimit ekonomik ose të sundimit ligjit, sepse jemi në hapat e fundit ose kilometrat e fundit të tranzicionit politike si shtetë dhe si shoqëri, dhe në momentin kur të rrumbullaksohet, po themi, ajo që njihet si shtetëshmëri në kuptimin ndërkombëtar, derisa të antarsohemi ne në OKB me marrëveshjen gjithëpërfshirëse me Serbinë, ne nuk do të mund të prodhojmë mekanizma iluziv të cilët Kosovën do t'a bënin, po themi, parajs ekonomike, po dhe parajs të drejtësisë, sepse i tërë Ballkani, po themi, me një krem edhe me një korrupsion ballafaqohet në parametrat të njëjtë. Dhe Kosova nuk bën përjashtim nga kjo aureol ballkanike. Dhe Zoti Kurti është, besoj, shumë i gatshëm për qeverisë, sepse ai do të jetë një kryeministër i cili, nëse nuk do të jetë më i miri, do të jetë po ashtu i ngjashëm, rrezikun e ka për vete. Do të jetë i ngjashëm si të tjerët në kuptimin e mos zhvillimeve dhe mos plotësimit të pritjeve të publikut për çka është votuar. Dhe nëse flasim sonte me nën janar, çka do të jetë, cili do të jetë skenari i daljes nga kjo krizë, unë besoj që në sfond janë më afër zgjedhjet e reja se sa arritja e marrëveshjes. Është pak utopike për me thonë dhe besoj që do të thyhen shtizat se nëse edhe mund të flasim për nëse zgjedhjet e reja do të prodhojnë zgjidhje të reja, koalicione të reja do të eliminohen vija të kuqe, sepse dy partitë nominalisht në këshillat e tyre respektiv kanë votuar kundër marrëveshjeve me partitë e Panit, të ashtu quajturat Panit, që të dyja kanë shprehur gatishmëri të flasin vetëm me njëra me tjetrën. Dhe atë do të mund të tërhiqen nga këto ide të proklamuara para elektoratit të tyre dhe atë do të mund që të ardhmen, për themi, mas 2-3 muajsh të rinegociojnë pozitat reja. Kjo mbetet për të parë dhe nuk është e parakoshme për të apë gjykuar, sepse jemi sante... Armitësia ma madhe do tjetë me styre dyjave, se ato... Po prandaj këtu ka lindë ideja që posti presidentit mos tjetë, po thejemi, pika kryesorë, sepse gjithat të tjera të janë të rikuperushme.
të gjitha të tjera të janë... Se dhe se gjithë, po si presidenti problem. Baton, po mendoj, po të paktën, po të paktën, ajo po shitet në opinion. Ne nuk jemi, nuk jemi... Ne jemi për me analizu të vërtetën. Ne jemi për me analizu të vërtetën dhe vërteta është e dy anshme, Elir. Në negociatë edhe, nëse thëmi që Zoti Kurti nuk është i gashëm, nuk është i gashëm nga aspekti intelektual apo nga aspekti ambicis e ti politike, sepse nëse nuk do të ishte i gashëm, nuk do të mërë të pjesë e zhjede. Unë po mendoj që Zoti Kurti nuk është i gashëm për të kryer këto punë të cilët i ka për para, ashtu si që pritët të kryen, do të ashtu si që pritët nga komunitetit dërkontar. E kemi dialogën i cili ne e dim se që arjen qëndrimet e shtetit Amerikan në pritëshmërit e dialogët, e dim se duhet të merret me gjykatën speciale. Duke u nisën nga deklarimet e kaluarët e ti, a duhet të lëviz nga parimet themelore nga të cilat është formuar si entitet politik lëvizave vendosje. Lëvizave vendosje nuk ka rritur në pikër ku... Duhet të gjykojmë të dy partit që po negociojnë se qëfar profili kanë jo ideologjik për profilin e tyre. Qeveria do të thiqet nga Zoti Kurti, nuk do të thiqet nga Galetekane këtë. Këtë shështë për një ministri është. Ta shë nuk besoj që një kryeministër, ose në këtë rast Zoti Kurti, nëse vërtet e ka që qeveris për një ministri, dhe thëtë prishet të gjithë i gjithë KPC-së. Shiko, po thashëm, prandaj Zoti Kurti ka parapo ndryshe, i ka dojnë ndryshe, dy karremet vështira dhe Kurti dhe Mustafa janë tregu, që shkish me thonë, Aristotele, Sheku, më mbropa, kofsh politike, në negociatet tyre dhe në maksimizimin e ides, ata kanë kërkuar, kanë treguar spari mos besim dhe njëri tjetërit. Dhe pastaj, kur janë vënd në tavolin, kërkesat e njëri tjetërit janë të pasi të pasin qerta. Dhe po prodhën këj fakt, 26 djetori ma këvërtetën këtë tezë, sëpse lidha demokratike së dhe kësaj dite po e qanë, po themi nominimin e konjuftës dhe votimi i ti po shijet po themi si zblokado. Është një farë lëj hipokrizie me ca melmesat vogla aty në mes? Po. Po mëndaj unë e isha prungë pak debatit ma nivel ma tullt në kuptimin se besoj në ato që qeshtja prezidentit ka qenë pika mos marveshës. Jo përshkak mungesës së guzimit. Pajtojnë, aplosisht. Jo përshkak mungesës së guzimit. Batonis po pajtojnë. Me adresu qeshtje në dialogut edhe me adresu, mëndoj të gjukata speciale e lirë, unë e zbësoj që kërministi ka farë kompetenca. Oshtë këtë proces, oshtë proces politik. Nëse vim po shtetë, e shfoqizojmë, ta shtiki mu përbën më ta. Po, kanë ndryshuar atë gjera. Edhe së që kanë ndryshuar atë subjekte tjera politike. Kështu që, saj përket gjukatë, saj s'ka nëjë përgjësi, mendoj, asë nuk ka nëjë përgjësi, asë politike, asë ligjore, në fakt, se nuk ka nëjë kompetencë e ti. Dialogën me Serbinë e sotë si pikën kyqe. Pse nuk është si problem dialogën? Që se ne po thejemi në një anë dialogën problem, në anën tjetër po thejemi Zoti Kurti, po provokon zgjedhët dhe mund të merë numra më tepër, që ka po provokon ata zgjedhët dhe ata numra, me nejtë prapë në pozitë? Jo, unë e besoj që Zoti Kurti është në gjendje më përbald me dialogën edhe me që është e tjera, për nuk është kërë në gjendje që të japë subjektit të dytë pushtetin në pozicion të subjektit partë. Subjekti president, pozicioni presidentit, pozicioni kryeparlamentarit, 5 ministri, presidenti edhe kryeparlamentari, është subjekti fitus. Atëher lidhja demokratike, e cila do të ishte subjekti dytë, të nëton të tjetë subjekti fitus i këtyre zgjedhe. Edhe normalisht, ne në asë një sistem parlamentar në praktikën dorë... Sistem parlamentar kryeministri është ajë cilë u të shtetin. Ska lidhje, edhe në Gjermani e kemë kryeministin për së spëdë... Kush është presidenti Gjermanis, 99% populatës Kosovës nuk e din? Kush është kryetori parlamentit? Kush është presidenti Gjermanis, 99.9% Kosovaru nuk e din? Po, gjithë e kush është kryeministri? Partia që dhe vapora, ka kryeministin e ka krye parlamentarit. Në gjitha praktika tona që 20 jetë në Kosovë, asë njëherë subjekti dytë nuk i ka posë dy pozicionit shtetërore. Nuk o speaker që shpithojmë ne i krye parlamentarit. Pozicionit dytë shtetërori, cili ta ka ndërkomtar, bën politika, kryon mundësi me bo politika, është krye parlamentarit. Edhe unë mendoj që Zoti Kurti është ndi i barabart, i pa barabart në këto pozicione. Sëpse, në fakt, marja pushtet të dhe përgjësijës e nëzjerën e LDK-ën fituse. Po, të da. Do shta vëdhëja strategikisht ka gabu. Pse? Se ka thonë na kemi e vesh një partner. Edhe tash të ja ki rritë më automatizëm qmimin. A pe kuptën? Edhe tash është kretë normale dhe më anë që LDK-ën me pas kërkesa tila. Maksimaliste. Në fond ditë... Në po pajtojnë që LDK-ën e pa kërkesa maksimaliste. Këto kërkesa e legjitime. Edhe LDK-ën ka thonë vetëm një partner.
Po në rregull, DDK-ja s'u dalë para. Tash ai dalë. Po më rëndsi. Yeah. Nuk është më rëndsi, DDK-ja ka ditë saksisht, e kem ditë gjithë opinionin. Po historikisht si shkon me bëu rezultatin. Ti na fu historikisht kanë duar asnjëherë me pas dy pozicione. Isa Mustafa prej partisë dytë, me një diferencë shumë të madhe prej PDK-s ta ka marr postin kryesor. Plus kësaj, kryeministit. Plus kësaj, postin e presidentit dhe parlamentarit ka pas subjekti i parë. Presidentin ti, do të thotë, jo kryeministri Haradinaj ka qenë situata tjetër sepse ka qenë koalicion parazgjedhor. Bën dallimin koalicionin parazgjedhor edhe parazgjedhor. Zoti thonë që është bë president apo kryeparlamentar ka qenë PDK-s si subjekti i parë. PDK-ja është në një pozicion që se ka asnjë pozitë prej këtyre tre këto kryesorë. Do thotë qoftë presidentin, sepse se ka të sigurt. Koalicioni si ka 81 vota të mjaftueshme që të procedohet. Kjo është strategjik që ka bërë lidhje demokratike. Edhe ka produkti problem. Edhe ka produkti problem. Domethënë, kryeministin e ka VV-ja, kryetarin e kuvendit, LDK do thotë asnjërin prej këtyre tre posteve nuk e ka. Sepse as presidenti nuk e ka të sigurt. Do të mund të shkojmë zgjedhje për shkak të presidentit. Edhe është shumë e natyrshme që sot LDK kërkon kompenzim për postin e kryetarit të kuvendit. Sepse ajo marrveshja paraprake, nëse mund ta quajmë, VVLDK ishte që kryetarin e kuvendit, kryeministin 5-5. Mirë po tash këta kanë marrë dhe LDK, si pas informacioneve që kemi, kërkon 2 ministri shtesë. Pra kërkon 7-3. Kaç, VV është e gatshme me 6-4. Pra një ministri është çështja e cila nuk po arrit marrveshën. Debatin që është më problematik. Mirë, Ismet. Jo, meq vendoseni tezë te fajësisë. Se unë nuk desha me fol për fajësisë, ose hajde ta themi përgjegjësisë publike për atë që kam. Pozicionin që nuk kemi qenë. Hajde të himte elementi befasisë. I kemi dy befasi. Befasia e parë është kryetari i kuvendit dhe befasia e dytë është emnimi i 5 ministrave para se me shku të presidenti. Ne një marveshje, ose nëse kontekstualizojmë vazhdimësin e dialogut për një marveshje, qka mund tëni ju për dy befasi? Si trajtoni, si momente politike? Unë mendoj që ka qenë gabimi më i rëndë që e ka bërë Zoti Kurti me videot edhe për arsyetjet e tij publike. Absolutisht, nuk muj me mohu, sepse këtu është lënduar besimi mes dy subjekteve, cilat ishin për javë të tona në dialog të mbyllur dhe nuk jepin informacion për publikun, çka po ndodh, çka po mbon. Albin Kurti e thej atë marrëveshje. Edhe dalja e tij në publik, për e Glaukut, për Albinit, edhe videot e ty e kanë lëndu këtë proces. Normalisht që edhe zgjedhja... Regjia, nëse ka mundësi, pas pak më japni qëndrimin e Zotit Elvis Hoxha sot, para se të shkohet në debat. Vazhdo, Ismet. Edhe, do të të zgjedhja Glaukut ma të tje e ka rëndu situatën. Por gjithsesi, unë mendoj që në qofse lidha demokratike nuk ka koha gashme, s'kam informacion, por nga zhvillimet që po shohin, nuk ka qenë e gatshme. Në çdo moment e hek dorë nga presidenti, Zoti Kurti pa një marrëveshje ka lëvizur me zgjedhjen e kryetarit. Që nën kupton, partia e dytë të marrë presidentin edhe ministrit mund të diskutohet 4, 6, 7, por e pa rëndësishme për mua është ajo. Edhe... Ja, ja, nalmu të elementi befasis, analizojmë momentin e befasis. Dy elementet befasis në vazhdimësit marrëveshjes. Është thyerje e marrëveshjes, cilën e kanë pasur në komunikim me publikun. Edhe në ato momente, Zoti Kurti ka provoku situatën për shkuarje në zgjedhje. Qa kështë bëjë Smet, kur ti je një mrena në parlamentit, edhe ti hynë në parlament, edhe thu që okej, pe vazhdojmë që një moment tjetër të zgjedhë kryetari kuvendit dhe të befasohet... Mujë me riparu këtë situatë. Ja, ja, riparimi. Mujë me riparu me të reqin e zotit Glauk Kujuca, me zgjedhë në kryetari të rrisë. Nuk dërtohet partneriteti kështu. Kështë që në nege... A në një për njerim që ka investu 20 vjetë në politikë qëfar është Glauk Kujuca, edhe mi tha, heqë u ti tash, se ajo është që kemi pasën që politika kosovare ne e kuptojmë, dhe më thonë dhe kundërshtimet që i kanë pasë të dy subjekte për vitet tona, edhe tash koalicioni për mu nuk është ndryshim mas shpres me hymë lidhën demokratike, qësa o ma pak përgjese se për të këa, me gjithat është përgjese për 20 vite ka qenë 17 vite, gati të e se në pushtet, edhe une nuk më i merë shpajsu lidhën demokratike për situatën cëllën gjendë dhe mine, po normalisht që Zoti Kurti se ka mundësien me bëgë qeverien vetë, po për mu së ndryshimi, ndryshimi ka qenë fitoria Zotit Kurti.
Kurti edhe shkolja PDK-s në opozit. Ky është ndryshimi për mua. Nuk është ndryshimi i lidhje demokratike në fakt. Po, po, do të thotë opozitës, korpi opozitës në dy vitet e fundit, por gjithsesilia demokratike ka qenë 70 vite. Ata votimi Konjufcës nuk besoj që ka qenë e i pamenduar, ka qenë skenari paramenduar dhe është bërë në vullnet plot të lidhjes demokratike të Kosovës, sepse ata e ka votuar me koshiencë, po thënë. Po, e ka votuar me koshiencë dhe kjo është absolutisht përgjithësi politike, sepse aty nuk janë çu durt rastisht, janë çu me shumë, po themi, mirë besim. Po, nëse lidha demokratike nuk do t'i qënte dorë, a besoni që vetëvendosja me kursin e linçimit do ta bënte tokë lidhen demokratike për faktin se si po i ndalën formimin e do t'i arreste presionin, po pikërisht është video në edhe kjo me video e dytë po një veprim dikush tjetër analizon, ama video e dytë, por ata e kanë pas paraprakisht të dakorduar në gentlemanet që posti kryetarit kuvendit i takoi potencialisht lidhës demokratike. Pa. Dhe sipas gjitha gjasave, analizave dhe kontekstit të ngjarjeve, kandidat për kryetar të kuvendit ka qenë zonja Osmani. Sepse dhe në këtë situatë lidha demokratike me votimin e Konjufcës e ka dje kandidaturën në fuqie të saj elektorale, por jo politike brenda strukturës së partisë, për shkak se ka pas kundërshti të mëdha. Dini deklaratat publike të dyshës Veliu Haziri, të cilët janë kundërshtarë të zonjës Osmani. Nëse jeni në lekurën e lidhës demokratike të Kosovës, dhe dikush... Jo, po nëse je, dhe dikush ta eliminon një kandidatin që ke pasur për kryeministër. Po. Që ka qenë figura kryesore e Lidhjes Demokratike. Po, cila është koshenca? Dhe ajo, cila është arsyeja që të ketë besim Lidha Demokratike, kur ti realisht e fut bombën mënanda një partije politike, duke ja muhuar një kandidat, dhe duke shkaktuar një konflikt mënanda. Paramendojni çfarë do të ishte reagimi i një partie mas çaro këto. Po kjo është flagranca, sepse ata janë kap në skenar i cili është i mirë menduar nga lëvizja vetëvendosje dhe strategjikisht i gabuar nga Lidha Demokratike, sepse ata nuk mund të flasin për institucionin e kryetarit të kuvendit, duke thënë që ne për hir të konstituimit të kuvendit po e votojmë kundërshtarin ton dhe pastaj po kërkojmë që ai të tërhiqet sepse ai na takon natyralisht neve. Kjo është minimalisht hipokrizi dhe maksimalisht është papjekuri politike. E Lidhës Demokratike, sepse nuk mund t'i kërkosh tashti në tryezën e bisedime me kryetarit kuvendit. Sonte, nën kryetari Lidhës Demokratike, Zoti Haziri, e tha hapur që kryetari kuvendit i ka lëkundur pozicionet, sepse aty ka një dakordim të plotë që Ministria Punëve të Brendshme dhe me video Kurti ka thënë që ajo duhet të takoj Lidhës Demokratike. Dhe posti presidentit ka mbetur pezull, mos them 50-50 me shansat që të ketë një kandidaturë, sepse Zoti Kurti i ka kërkuar siç duket, Zotit Mustafa ma thuaj kush do të jetë presidenti nga LDK. Zoti Mustafa nuk po e thot që është ai, por kërkush nga LDK nuk po e thot që prap Zoti Mustafa do të jetë dhe as Zoti Mustafa nuk po e thot. Jo, emrin potencialisht ta di kë, sepse stipulimi në marrëveshje kur të nënshkruhet, zeza mbi të bardh thuhet që ti takoj Lidhës Demokratike. Nuk do të jetë që kush do të jetë emri, por të paktën partneri në mirëbesim duhet ta di se kur të vije koha për këtë votohet, që mos të ketë po themi beteja, sepse e dini Zoti Haziri, e ka të premtuar, mos të them të siguruar, post në kryetarit të LDK-s për hir të kësaj të mbështetjes të zonjës Osmani si kandidate për kryeministre në zgjedhjet e 6 shtetorit, mirë që Mustafa kur ka lënë presidencë, Haziri ta marr partinë. Dhe amortizimi i të quajturit Brazil Republikës, këtu ka ndodhur nga garda e të vjetërve nën kryetar partije që udhëheqin komunat e Kosovës. Dhe pastaj dyshja Veliu Haziri, të cilët orë qas nga rendin duke sulmuar, po themi bashkëpunimin me vetëvendosin, sigurisht që edhe vetëvendosin e llogarisin si të lënduar. Bile dje, zoti Rugova, që është kryetari i Stogu, tha që qeveria do bëhet pa vetëvendosin. Mund të jetë ballon ky, megjithatë në politikë nuk është pa natyrshme balloni, por që në këtë situatë, e tash të kthehemi te video, e di që ki për marak, të kthehemi te video dhe a ka bërë Kurti mirë që
e ka vendosur në një situatë që thuhet frëngjisht fait accompli, domethënë para aktit krym, Mustafën me vendosjen e 5 ministrave dhe një zëvendëskryeministri në krye të qeverisë pa pajtim. Sigurisht kjo është e pazakontë, është jo konvencionale, me thonë, që Kurti ka vepru strategjikisht rezultatin e cilit do ta korr ose jo masi ta nënshkruan marrveshën, sepse po shihet që lidha demokratike është e lënduar. Dhe lëndimin, Kurti mbase e ka menduar ose jo, i takon atij ta thot, por që e ka goditur nër brez, duke e vendosur që eja, unë e po du, dhe kjo është sigurisht një lloj provokimi për zgjedhjet e reja. Prandaj, në një situatë një mosbesimi të thellë, të cilat e kanë këto ka herë, 3 vjet, në falni 2 vjet në opozitarizmin e tyre, asnjëherë nuk janë bërë bashkë përveç se sa disa situatave bidore, në situatave minore nuk kanë treguar që opozitarizmi i tyre është sinkron, po themi është i një trajqëm, dhe pastaj nga dëreqa Haradinajt, kur ata e thonin që ne do të bëjmë koalicion para zgjedhor, dhe one kësha thënë kryetëherës që problemi kryesencial do tjetë posti presidentit, dhe ashtu doli, sepse ka një dakordim, tha që Mustafa që ta zëvendësoj njën i tjetërën, dhe kjo është... Nëse një qëndrim më unik, nëse nuk do të kishe plasaritjet e brendshme në LDK, dhe nëse LDK do të ishe më sigur se do të kishe në rezultat për të mirë zgjedhor, që në paraqitjen e parë publike, LDK ishte tërhesh nga negociata dhe kishe shku në zgjedhje. LDK e i friksohet shkuarit e zgjedhje, dhe këtë po e shfryzon maksimalisht Zoti Kurti, me përstimin dhe shantazhimin e shkuarit e zgjedhje. Dhe përdor zonjën Osmani mirë bilantë. Zoti Kurti do të qaj vendin në zgjedhje. Unë besoj që Zoti Kurti ka alternativa tjera në qëse lidhe në rëtike. A mund të flasë për qështet hapat kushtetus, ka mund dërmarë nëse në pas kërësia. Nuk ka qështet kushtetus, o qështet politike, kjo s'ka me kushtetus. Dhe elementit të befasis... Vetë në thuaj patëm pëse së është presidenti. A, jo, ka remi. Befasit nuk janë bërë të pamenduar dhe befasit nuk janë bërë për të bërë presion për të ndërtuar qeverin, po për të bërë presion për të marrë më tepër. Absolut. Do, paraqitje publike dhe gjitha. Do dhe për të ashtu kush? Zoti Kurti. Zoti Kurti. Nuk e di, nuk e di, nuk e di. Tolerohet ajo që një jetë si vëjnë vend, që dy palët jenë fituese, dhe lidha demokratike këtë po e synon, në përmjet mos lëndushmërisë së saj, dhe kërkesës... Lidha demokratike ka për kompromiset ashtë, që nga paraqitit e para publike dhe nga... Jo, jo, konjufca e relativizon, po thejme këtë situatën në sepse bërja ti. Lidha demokratike ka luajt rolin si tjetë subjekti parë politik. Ta bëj kurban në Kurti, konjufcën dhe të ta tërhet nga kandidatura, sëpse kjo do të ishte për një 72.000 votat e konjufcës, 72.000 votat konjufcës e ka marrë në zhjede. Nuk në e zhvidhemi ma politikë. Do me bo qeverin, atëra dhe zotit konjufcës e sakrifikohet. Nuk në të rriqet, nuk në e zhvidhemi. Jo, ma përpara shumë zhjede Kurti se tërhet që konjufcën. Kurti ka prishpartina ka do për gjysë të mërzit për atim, po nuk shkën puna edhe me veprimin e kryetarit kovendit, vëdhoj do të thëtë ka lujt lojt dyfesht. Në ne u mëndu që të arrit maksimalisht pazarin, edhe në ndë të fajsoj LDK nëse prishet koalicioni, nëse shkohet zhjede, kaq, ka matematike thjesht. LDK ka koptuar, jashtë për dhe përgjitur e votu për njusë. Një keni konfirmimet edhe publike të nën kryetarit vëdhës. Ka posë përëndim për aprak. Zoti Kurti, vëdhë, a det është mëndu me datë 26 detor të aprofundoj qështën e kryetarit kovendit edhe qështën e qeverisë. Ju ka thonë, LDK-s që na votojmë kryetarin, po hajde të ullim të mirem i vesh. Dhe thot pak gjusë ure para se të filloj seanca. LDK nuk e ka marrë shumë seriozisht, se ka thonë që jemi në negociata. Edhe ka qenë dakordim që kryetari kuvendit të takoj tyre dhe pas taj të vazhdojt me ministrit dhe qështën e presidentit. Mirë po vëdhë i ka paralemru. Dhe qëka ka ndodhë? Sakt, një paralemrim. Edhe në qovë se do të të shkura në parlamentin e Kosovës dhe zhjeda konjusës ka qenë paralemrim për Lidhën Demokratike. Nëse dhe në 24 orë, para konstituimit kuvendit, nuk arrim marveshje, ne do të propozojmë kandidaturën e një kandidatit dhe vendosës. Kjo do të votojmë. Lidhja Demokratike ka thotë që ju e propozojmë, ne do të votojmë. Mos mereme me deklaratat, sepse ato e mblofe politike. A i tha që do të votojë qeverinë e minorancës, po 24 orë më vonë në tërhëq nga ideja të votimit që... Jo, është tërhiq Mustafa në... Zoti Mustafa në një intervjuë që ka thënë që do të rimendojmë varet nga situatat, dhe mën e ka rikonsideru. Ma për para kështë votu një qeverit minorancës e me shkun zgjedje. Tash në pozicionin që është tash.
nuk është nuk është ide e mirë në ora çeveria në ora. Zgjedhjet nuk e adresojnë problemin. Zgjedhjet mundën me largu vija të kuqe. Sepse domethënë nëse jemi në një proces zgjedhor, do thotë potencialisht mujë me shku edhe 4-5 mujë dhe në formimin e qeverisë së re. Atër shtohet presioni publik edhe normalisht që vijat e ku që kanë mojik. A është kjo tendenca këtu e dy subjekte e që potencialisht mundet me rikthy për të kënë pushtet, nuk e di, mujë me spekulu në ato, por në qofë se ne shkojmë drejt zxedhev, atër pajtona plësish me ato mungesën e guximit tyre dy subjekte politike me marë qeverien edhe tentativa me rikthy, me rikthy partijen demokratike në pushtet. Patentu me qenë kozmopolit dhe patentu me qenë konspirativ, sëse që çështja e dialogut mund ta vënoj po themi konstituimin e kuvendit sepse kornizimi i dialogut dhe takimet e Grenellit, intensifikimi i tyre sidomos me ftesën që kishte po lidhen demokratike, po ftojnë në Berlin lidhen demokratike dhe takimet intensive që po i bëjnë janë çështje të cilat lidhen me afatizimin e dialogut. Dhe mund të jetë qershori potencialisht dhe edhe zoti Kurti dhe zoti Mustafa Sashe kanë elefantin në dhomë sepse marrveshja domosdoshmërisht do të implikoj më vjen keq, por do të them këtu para kolegëve student që janë që do të ketë implikime kushtetuese marrveshja Kosovë-Serbi dhe kush garanton se si do të ndryshohet kushtetuta me një marrveshje me një reakomodim qoftë po themi për asociacionin plus, sepse ky ekzistuesi nuk është bërë. Vigan? Po, e dini, unë e përsëris një frazë të famshme të Churchillit, Ballkani thotë prodhon histori më shumë se ç'mund të konsumoj, kështu që mirë. Idet janë kryesisht tek. Regjia, nëse e keni tekstin e Elvis Hoxhës. Ja emancipimi i votuesit. Kjo është befasia e tretë dhe ndoshta më e rënda deri më sot. Emancipimi i votuesit në Kosovë po ndodh. Natyrisht që nuk mund të ndodh kurse si ai i inkriminuesve të institucioneve dhe as ai mercenarëve mediatik që u shërbejnë. Me hyrjen në politikë të LV-s, shoqëria e Kosovës u gjend para betejës me ndërgjegjen e vet. Dhe si zakonisht, përkundër Republikës së Shqipërisë, Kosova mori pjesë në ndërgjegjësimin e saj shumë më shpejt. A mund të përparonim më shpejt? Po. Nëse do të kishim patur parti politike me qëndrim ideologjik, me programe politike, natyrisht që sot nuk do të vënoshim kaq shumë. Nëse do të kishim patur votues që e shohin partinë politike si alternativë sociopolitike e jo si ndërmarrje punësimi, sot nuk do të ishim populli i egzodit, por shoqëria që prodhon vazhdimisht sovranitet. Pak a shumë ndërkohë tash, të që kjo është pjesa Lidha Demokratike në marrëdhënie me Thaçin, e ka bërë këtë president. Nëse këtë akt, që nuk mund të quhet kurse si emancipim i shoqërisë, LDK-ja mund ta zhbëj disi këto ditë e ka rastin. Për sa më takon, vijoj të mendoj se për shoqërinë e Kosovës janë më mirë sërish zgjedhjet. Aty një pjesë e votuesve të LDK-s do të çlirohet prej shefave që vetëm e kanë ulur vlerën e partisë dhe sigurinë e Kosovës. Lulëzimi i Kosovës në këtë fazë varet prej emancipimit të votuesit të LDK-s. Vazhdon shoku Elvis Hoxha. Votuesi i LDK-s duhet të kuptoj se Isa nuk është vjosa, se luta nuk ka lidhje me Rogovën, se Agim Veliu nuk i ngjan as pak fëmia Gonit. Se me këta emra po shkojnë drejt asgjësimit të ndonjë të vërtetë historike pas cilës mbohen. E kur të zgjohen nga gjumi, do të zbulojnë të vërtetën e hidhur se nuk janë partia më e madhe që prej dy vitesh. E kur të zgjohen nga gjumi, do ta kuptojnë se me kreun e tyre politik kanë përdorur të bijen e Rogovës për të sjellë Thaçin president. Për mua që jam për zgjedhje të reja, pra për emancipimin e votuesit, vazhdon shoku Elvis Hoxha, zbeja me teshme e LDK-s është shumë e vlefshme në vazhdim. Por nëse mendoj që edhe qeverisja VVLDK do të kishte përsinë një përparimi në kuptimin ekzekutiv, do të ishte mirë që presioni kryesisë të vendosej nga ana koalicionit me fuqinë e rezistencës dhe jo reaksionit. Dhe kjo ka ndodhur. Elvis Hoxha, shefi i vetvendosjes për Shqipëri, kush është? Është një prej njerëzve kryesor në ndërtimin e ideologjisë vetvendosjes. Nëse ka mundësi regjia, le të japë edhe fotografinë që ta shihni. Letra është shumë fyse, pamërsisht kush është. Dhe kjo ka ndodhur vetëm një orë para takimit. Po, kjo është befasia e tretë.
Në qëse e kisha komentu letrën, mendoj që letra është shumë fyse për emancipimin e votuesit, sikur që është duke bëjë zyrtar të Lidhjes Demokratike njëjtë fyrin për emancipimin e vetëvendosjes, që kanë qenë deklarata një ditë para kësaj. Do të thotë, këto janë deklarata fyse ndaj njëri tjetrit, ndaj aktorëve në këtë proces. Është reagim, po mendoj është inercian. Është një farë lloj lufte mes tyre, po mendoj që kjo është fyerje, edhe ne elektoratin nuk mujmë ditë si ka me vendosë elektorati, për arsye se është pak problematike matja elektoratit në këto situata, edhe ndryshimi i vullnetit politik, qofse kishëm me shku në zgjede. Por gjithsesi, ka mënyra, qoftë qeveria Pakicës, qoftë edhe numra të tjerë. Unë mendoj që për pasojat. Ça prodhon kjo? Pasojat, po. Jo zgjedhjet. Jo ose zgjedhjet. Qeverisja Pakicës apo heqja e Bijart Kuqe dhe krijimi i një alternative tjetër politike për formimin e qeverisë së Kosovës, pavarësisht edhe tash, unë mendoj është më mirë se sa shkuar janë zgjedhjet, e cila na prodhon humbje të buxhetit, humbje të kohës, edhe na bjen të njëjtën situatë politike. Edhe na bjen të njëjtën situatë politike ku nëse sot është besimi ose besueshmëria mes tyre dy subjekteve politike është aq shumë e lënduar si do të ndërtohet ajo mas 2 muaj. Po jem të fol, kjo tash do të thotë se alternativë tjetër tim, po ideja është tash këto befasitë që përmend Batoni. Po, gjitha këto tema, më thon zotit, analizojmë ti nuk ke mundësi edhe Lidhjes Demokratike nuk do ne të çuajmë. Kam një hall. Nëse doin njerëzit marrveshje, nëse ka sinqeritet, s'ki nevojë me befasu kë kundërshtarin me partnerin. Tash nëse flasim për çit procesin negociator ndërmjet dy partive, ti ke pas zyrtar të sidomos të vetëvendosjes, gjithë ditën e kanë shalë të Feazije në Agim Velion që janë njerëz shikut, ndërkohë që janë ulë me ta. Tash, qysh ke mundësi do të thotë bësh koalicion me ja, veç disa. Ata kanë gjashtë drejt, kanë drejt ulë me secilin. Se do ulën me Vučićin, smunet me ulën me Vučićin, ja. Jo, po folim edhe çit proces. Sta pranoj. Do thotë edhe në këtë proces. Ja, harroje këto. A tha, a duhet me ulë? Saktë edhe letra është në këtë frym. Po. Dhe më fan fat që Agim Velio s'është sikurse Femi Agoni. Do thot, si ke mundësi pastaj të ndërtash partneritet? Edhe si ke mundësi të ndërtash partneritet? Gjashtëmisht edhe drejtan Selmanaj do thot. Haj pra tha që ne duhet ta na kara hise me emancipu edhe votu do thot këtë rast vetëvendosin. Pra shini do thot po deklarata pa po këtu deklarata e raporti i gjyqit. Selmanaj ka qenë më i vrolshëm se kush do tjetër me po Lidhjen Demokratike. Pastaj e dëmtojnë këtë proces. Edhe pastaj do thot nuk shkohet drejt kësaj. Unë nuk e kuptoj, vetëm komplikohet. Si këta edhe zoti Kurti, po Lidhja Demokratike që me 6 shtator, me 7 shtator se çfarë mundësie të mëdha kanë pas në dorë dhe nuk kanë ditë me shfrytzu. Do të gjithë ajo frym pozitive e cila ju mundësua, unë mu anë atë kohë më patrasis me shkurë Vashington, nuk e ki ide se qarë përka kusha ka marrë mende që i zotë i kurdi do të kishtë i përka e til edhe nga administratë amerikane. Tu pas parasysh historinë e derja teshve që kemi pas. Do të lijet një mundësi e til që të shkoj bosh, unë nuk po e kuptoj nga pragmatizmi politik i zotit Kurti, se nuk e ka më. 3 muaj më vonë nuk e ka. Nuk është ajo frymë që ka qenë gjatë tetorit, sepse është vënitur. Edhe nëse shkojmë në zgjedhje, unë dyshoj shumë që do të ketë një rezultat të gjashme si që kemi pasë deri tani. Sepse e di se kush e ka prodhuar rezultatit zgjedhor në gjashtë tetor. Ka pasë dalimet madhe në votime, ke pasë votues të... Ka pasë shumë letë më në qumë zgjedhje. Ja, varë se kush të tjetë faktori. Jo, zoti Kurti nuk e ka mundësien shumë letë ne më në qumë zgjedhje. Refuzimi zotit Kurtit për të marë mandatin i jep mundësien presidentit për të donë të drejtën në mandatit tjetë jakujt. Zoti Kurti nuk mundët i vetë më në qumë zgjedhjeve. A i mundet me refuzu mandatin, po zgjedhjes mundet me na qu. Sociologjia dhe edukata politike e dy partive është totalisht e ndryshme. Dhe këtë opinionit duhet ta di. Nuk po flasën e për majtizëm, për djathtizëm, sepse elektorati jonë së është emancipun për të folë për ideologji cilat janë për demokraci të konsolidume dhe të mirëfjelta. Ne nuk jemi as demokraci dhe zëzotën as emancipim politik. Sociologjia Lidhjes Demokratike dhe vetëvendosjes dalon. Pse dalon? Sepse në momentin që kemi vetëm Albinin duke
negociu me lidhën demokratike, ndërsa në lidhën demokratike kemi tashmë edhe rezervat hapura kundër vetëvendosjes, atëherë ti e sheh që sa është reale është pamundësia e qeverisës tyre. Nuk është problemi i blofeve dhe i balonave të cilat kanë të bëjnë me rritjen e pazarit dhe me kërkesa maksimaliste dhe tendenca për të kontrollu, po themi, qeverisjen brenda strukturës, se do të varet shumë edhe prej emrave lidhës demokratike. Ne e dim që rajonet e caktuar me qeverisjen brenda lidhës demokratike dhe njerëz të fuqishëm kontrollojnë dhe ministra të caktuar, dhe këtë kanë treguar edhe në bashkëqeverisjen e Partinë Demokratike, kur janë nxjerrë njerëz, janë bërë ministra njerëz nga anonimati plot. Dhe tashmë brenda kësaj logjike, të kësaj sociologjie politike, vetëvendosje, lidhje demokratike, ne shohim që lidhja demokratike në këtë situatë është më e pagatshme. Po, ma e kanë arritë sepse atëherë është dushku ato probleme të brendshme që është dushku për gogla, duke u tentuar, është dushku për gogla duke tentuar të maksimizohet ideja që miq ndërkombëtar po kërkojnë këtë gjë. Dhe tash ti, meqense miq ndërkombëtar deri sonte nuk janë aktivizu, pse këto dyja? Edhe këto e kanë pamundsu, dhe këto e kanë pamundsu sepse kanë thënë që ne kemi marrë vesh pa ndërhyrje. Sepse bashkë po kanë qenë kryesori. E kanë vënë poshtë në kryeminist. Kryeministri ka tani çon, ja po poshtë në kryeminist. Tash po flasim për edukime politike të cilat janë të ndryshme dhe unë besoj që në këtë situatë lidha demokratike është më e pagatshme me çeverisë në edukime politike, se tash po flasim për diçka konkret. Për programun, ne po fol me për çështje të cilat ata vetë lidha demokratike po e godet vetëvendosin, po e thot nçohet në nënkryetar. Po nuk është vetëvendosje. Pse është vetëvendosja? Po atë duhet me gjetë fajin aty brenda tyre. Pse ata kanë interesa ndryshme? Nuk e ka goditur vetëvendosjen deri në momentin kur ka dalë në media zoti Konjufca, madje ka thonë që ne mund të shoqërojmë edhe alternativa tjera. Matutje kanë filluar goditjet nga lidha demokratike. E para që e ka thyrë këtë besueshmëri dhe e ka hudh debatin në publik, ndoshta në mënyrë strategjike me rrit presionin ndaj LDK-s, në mënyrë taktike është vetëvendosja. Reagimi i lidhës demokratike atike vjen mas disa dit mas reagimeve të vetëvendosjes. Që daljes Glau Kurniusës atëherë tani krye parlamentarit në debat televiziv, ma të tje video e parë, video e dyta Albinit, unë mendoj se lidha demokratike ma pjekurisht e ka kaluar këtë proces se sa vetëvendosja. Mendoj që vetëvendosja, në është ta në njën strategjike dhe taktike të subjektit saj, në është ta i sjell benefitet mira, nuk e di, por gjësësi për mendimin të amë është një veprem jo politik, një veprem amater, i cili ne ka bërë qoftë me deklaratat e zotit Konjufca mas atë takimit, kur ndërprej takimin mes zotit Mustafa dhe Kurti, edhe në qoftë me videot që i nxorin publik me 5 ministrat, apo edhe me videon e parë, për çka ishte ajo apo. Unë mendoj që LDK-ja është interesuar me qeverisë. Mi po do me qeverisë, mi pas pozitat e fuqishme që mos me u edhe zoti Hazire ka përmend mos mu u grija, nuk e di si në çfarë fjalë ka. Po. Mos mu denigru, mos mu përshtërsu. LDK-s nuk i komenon zgjedhje. Kjo është se gjata, jo afat mes. As vetë vendoset nuk do duhet ti komenonin zgjedhje sepse nuk i dihet rezultatit. Na nuk e di se çfarë dalin votime kemi me pas nëse shkojmë zgjedhje që tashë. Nuk mund të sigurohet që kemi pas dalje në njët votime. Nëse nuk është dalje në njët votime, unë po të sigurohet që vetë vendosë e rëpun dhe lepara. Se ki parti tjera politike të cilat mund për koalicion. Atë nuk e në që se të thamë kush dhe lepara. Kja varët edhe si do të shkojmë zgjedhje. Sepse kja loja dy fesht që e bojnë parti që do mas vetë vendosje, kja është taktikisht, mendohet strategikisht që nëse shkohet zgjedhje. Sepse nëse shkohet zgjedhje dhe thotë që LDK nga ka penguës është fajtori, në atër është që mund t'i këthejet pozitivisht. Mirë, nëse shkohet zgjedhje, këta do thotë dikur i hapin horizontet, vijat e ku që i vlerin, do shta vesh për PDK në dhe i lojnë një alternativë, ha kë nisma, pra dhe thotë ta ma nuk nisën, themi vesh një partner dhe pikë, se në atër është i arrit vlerën. Se nuk mundën me qurë Kosovën zgjedhje pa vullnetin e subjektit tjera politike. Në që se zoti Kurti nuk arrin marveshje dhe refuzan me marë mandatin edhe me kandidu, i jep mundësin kushtetuese presidentit me edhe mandatit dikujt tjetër. Opozita atashme, të përfshin edhe minoritet, ka në umrat për me kriju Shqipërinë. Do të thotë, ne jem në 2-3 alternativa politike cilat mundën me ndodhë në krijimin e institucionit, që nuk më varen krejt për zotit Kurti. Në të kjo vjali, shkojmë me reklama dhe këthemi cilat jenë alternativa të kësaj.
Kthehemi në studio për të vazhduar pjesën e fundit dhe tash po themi që duhet ta luajmë rolin e atyre që projektojnë se çfarë do të ndodhë. Me ato çfarë është ofruar deri më tash, shumë vështirë të projektosh me inate. Do të kishim brenda një logjike politike, do të mund të çellonim diçka, po me këto inate nuk besoj që do ta kemi të lehtë të themi se çfarë do të ndodhë. Unalëm ishme te ajo. Mund nuk ka zgjedhje, pra asyj se ka alternative. Ka frikë për qeverisur, është një element tjetër. Ka dëshirë për të fajsuar dikë për të shkuar në zgjedhje. Dhe nuk do të kërkush asnjëra prej këtyre partive të merr të gjitha përgjegjësitë që dalin përpara deri në qershor që i përmendi Vigani. Këto katër pika si do të sqarohen nga partitë politike urna Ismet. Unë mendoj që çështën e frikës ose mosgëzimit nuk jam i bindur në ato që ka zoti Kurti, sepse kjo bjen desh tani me idenë që do të e tentativa më shumë zgjedhës, edhe mbrapa zgjedhës do të përballet me të njëjta tematika edhe secila qeveri që do të jetë. Gjithashtu edhe lidhja demokratike. Unë konsideroj që kemi alternativa, domethënë për mos më shkuën zgjedhje, nuk mendoj që në interesin e shoqërisë kosovare dhe shtetit Kosovës që të shkohet në zgjedhje, nuk mendoj që zgjedhjet prodhojnë situatë të re politike. Edhe në arbinë e situatën e njëjtë. Tani, në qovë se Zoti Kurti nuk arrin një marveshje edhe provan me marrë me uleqë me qeverinë e Pakicës, kemi një numër të deputatëve ose Lidha Demokratike një premtim publik që e ka thonë që do ta përkra, po kemi edhe mundu këtë alianca për arrinë e Kosovës që ka thonë ne do të japëm votat për mas ta blokuar zgjedhjen e qeverisë, nuk është pozicioni më i mirë për Kosovën, por gjithsesi unë mendoj që Zoti Kurti nëse nuk arrin marrëveshje me Lidhën Demokratike. Po kjo është një postnumtarmën e qeverisjes. Se nëse jap ti ashtu, ai edhe të rrezon sa herë që ka bën. Po sa herë që ka bën, unë mendoj që nëse nuk do të kemi një koalicion mes Lidhës Demokratike dhe edhe Vetëvendosjes, mendoj që ndoshta do të shoqërohet një mundësi potenciale e zgjidhjes nga kjo rrugë, ndoshta spaku për një afat 7-8 mujor, një vjet, edhe që të shkojmë në zgjedhje së bashku me zgjedhjen e presidentit edhe si paketë të institucionet të kemi një situatë të re politike mas një viti. Konsideroj se kjo do të jetë një tentativë për të ardhur të atje, nëse do të kemi koalicion, por nëse Zoti Kurti nuk pajtohet me këtë situatë, Zoti Kurti, unë besoj shumë që ai do të provojë edhe qeverinë e Pakicës para se të jap mundësi tjera nëse nuk arrin marrëveshje me Lidhën Demokratike. Çka do të bëjë kjo Zoti Kurti? Unë besoj që do të sjellë ndonjë dëm tjetër më shumë se sa ai që ai ta çojë vendin në zgjedhje ose të refuzoj të merr mandatin. Sepse refuzimi i marrjes së mandatit nga ana tina prapë nuk e çon vendin në zgjedhje. Edhe nëse Zoti Kurti sot nuk arrin marrëveshje me Lidhën Demokratike, nuk ka marrëveshje me subjekte tjera politike, ai nuk guxon me refuzuar mandatin. Sepse refuzimi i mandatit tina në mënyrë zyrtare të presidenti i jep mundësinë tjetër kujt. Edhe unë besoj që Zoti Kurti beson që nëse ai refuzon mandatin tjerë të refuzojnë me qeverinë. Kështu që alternativën Zoti Kurti nëse nuk arrin marrëveshje me Vetëvendosjen do të provojë qeverinë e Pakicës. Unë mendoj që ky do të jetë hapi më i mirë i tij, përndryshe në çdo momentum ai është i pasigurt që tjerët qeverinë e Pakicës ne kuptojmë kët. Qeverinë e Pakicës vetë. Me minoritetet. Me minoritetet edhe me vetë. Do më thotë qeveria Pakicës ose ajo qeveria që i bie 3 numra, që si ka gjatë nuk besoj që i pranohet apo të votohet nga subjekte politike opozitare, mund ta merr mandatin si vot. Qeveria e Pakicës vetë dialog me gjithë partitë tjera politike në opozitë. Do të shohim atë. Nuk besoj që diçka të tillë pranohet prej Bashkisë Ndërkombëtare sepse nuk mundem të pas kredibilitetin e nevojshëm për me çu procese përpara. Sak po i thonë plotësisht, po nëse s'ka lidhje, nëse s'ka koalicion me Lidhën Demokratike, ai nuk guxon me refuzuar mandatin. Sepse nëse ai refuzon mandatin, atëherë mundet çoft Lidha Demokratike, çoft parti tjera me provu me bosh qeveri. Edhe ai nuk guxon me rreziku, ai nuk guxon me rreziku me ajo këtë mundësi këtyre subjekteve. Po ndoshta ky është çështja që do dy partitë politike duhet t'i hapin që mos bllokon në mundësinë e vetme që koalicion apo qeverisja vetëm mund bëhet vetëm nga këto dy subjekte politike dhe të hapen mundësi tjera. Dhe kjo ndoshta do të hapte edhe do t'i lehtësonte pak edhe negociatat. Dhe do të mund të bëhet edhe kompromise më tepër. Unë nuk po e shoh në këtë frym që sa po arriti në 21:46, domethënë para 3 minutave,
zëdhënës i Levizis Vendvendosi, Arlin Mandjuka, ka thënë se kur me parë s'ka pasur kaq shumë përpjekje dhe vështërsi për formimin e koalicionit. Mandjuka theksoj se lufta për Karrika nuk mund të lidhet për ndarje të posteve. Kur s'ka pasur kaq vështërsi e përpjekjet në formimin e koalicionit, kjo është e vërtet. Pikërisht këtu qëndron fakti se po vendosen standarde të reja. Lufta për Karrika nuk mund të ndërlidhet me negociatat për ndarje të posteve. Përkundrazi, ata që mendojnë vetëm Karriken, me lehtësi japin gjithçka vetëm për të mbetur aty thaj. Po gjithashtu bo për Karrikat, se posti është Karrik. Nuk e di se çfarë mendon posti dhe çfarë është Karrika për zotën se vetë vendosen këtë rast. Po, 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 ka një çështje. Ja, ora nuk po e shoh në këtë frymë që është zhvilluar, që janë zhvilluar negociatat në 3 muajt e ardhshme dhe duke parë se çfarë po ndodh, nuk po e shoh të mundshëm një koalicion VV LDK. Nuk po e shoh, se edhe nëse arrihet, do të jetë një qeverisë shumë jo efektive. Se do të ketë një mosbesim të thellë ndërmjet dy partnerëve. Ja, inshallah do të thotë se po tu pas parasysh se çfarë po ndodh. E para se se e më e bukur e kësaj është nëse arrihet marrëveshja për arsye se çmitizohet ajo që quhet hegemonia morale e vetëvendosjes, e cila ka qenë pjesë opozitarizmi. Mund ngrit s'dihet për atë. Ta shohim. Jo, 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 çmitizohet edhe nëse ngritet çmitizohet. Po, do të thonë, kemi një të vërtetë, mos është mit, është e vërtetë. Unë po duam të bëj këto argumente që i rrota prej fillimit se nuk ka pasur tendencë, nuk ka pas dëshirë më të vërtetë të bëhet një koalicion dhe të dy subjekte politike janë munduar që ta do të ti mbajnë pozicionet e tyre për të mos arritur një gjë të tillë. I Svedi tha mirë që jo domosdoshmërisht vendosur në zgjedhje nëse vendosa nuk pranon ta marr mandatarin sepse me kushtetut presidenti ka mandatin që të siguroj stabilitet politik të vendit dhe mbarvajtjen e vendit. Dhe këtu mund të gjildet mes rreshtave që mund të jepet edhe i dytë të dytit mandatimi. Dhe këtu ndoshta nëse shikohet që në zgjedhje vendosja mund të arrisë bazën e vet, atëherë në këtë moment se si është tash, nëse shkohet për fajt e këtyre dy subjekteve politike, se nuk mund ta ketë vetëm njëra fajin për të shkuar në zgjedhje. Të dyja do ta kenë fajin, edhe për vendosja edhe LDK nëse shkohet në zgjedhje parakoshme. Po, cila paraqet më mirë. Atëherë nuk do të konvenonte sepse ka shumë dyshim se mund të arrisë bazën e vetë zgjedhore. Atëherë mos çuditemi që vendosja të vendosë ta lejojë një qeverisje të tillë, e cila do të themelohet nga subjektet e tjera jo fituese, përfshirë edhe partitë të cilat kanë pranuar të shkojnë në opozitë, përfshirë edhe LDK-n dhe vendosja shkojnë në opozitë. Kjo do t'i mundsonte të rrisë bazën në zgjedhjet e pas një viti apo dy viti kur do të bëhen ato. Edhe ky mund të jetë një skenar i cili do të mund të ndodhte. Rasti më fol për skenarin e zgjedhjeve të reja, të cili duket do të jetë më tepër në horizont për pamundësinë e marrëveshjes së drejtueshme të LDK-s me VV-n. Është ideja që të digjet mandati i Kurtit nga ana e presidentit Thaçi dhe të kërkohet një plan B, saktësisht me idenë që të kërkohet një konsensus më i gjerë politik, pa vetë vendosin, por potencialisht me lidhen demokratike në, me qenë se tashmë thuhet hapër që kjo do të jetë qeveria e dialogut, dhe potencialisht me LDK-n si mandatare në qeverisje, pa emrat s'ka relevancë këtu. Vetë në opozitën? Po, kjo është një skenar, vesh të përfëndoj. Kërkese kujtë është kjerë? E presidentit Thaçi. Jo e kërësite, por skenar potenciali presidentit Thaçi, sepse ultimatumet, sepse tashmë kemi një, edeni e ka komplementarizua ja gjykimi vlanit kushtetutën dhe kërkohet që vetëm fituse relativ herën e parta formoj qeverin, po herën e dytë e lejon një shkallë diskrecionit për pa qëllimi, abuzimi me të, që të kërkoj shtjerë e mundësish për të formu qeverin dhe mos të leju zgjedhje të reja. Sepse është një mundësi tjetër kushtetuese që 60 ditë pas ditës së dekretimit mandatarit parë, nëse brenda 60 ditëve, do më dhe me automatizëm shpërndahet kuvendi dhe shkohet zgjedhje të reja. Dhe kjo mund ndodhë, por këto në hipotezat cilat ne mund të qesim falë dhe nuk dhijet nëse do të realizohen. Por ideja politike... Nuk e di, presidenti e ka ushtru mandatin e ti kushtetues në njërën matë mirë dhe i tani. Edhe nuk ka, ne nuk muj me bom e gjesht nga presidenti për shkak të pafësie se këtyre me ndërtu koalicionit. E dyta, ne jemi një situatë, vakum institucional, që Zoti Kurti mund me vazhdu e me mbajt situatën pengë mësë mja dërgu presidentit mandatin, ose emnin për mandatarin. Edhe së mendoj që asë presidenti, ti mund është me njoftë ma mirë, vjenë
nga kushtetuta dhe nga profesioni, nuk ka bazë juridike kushtetuese presidenti me marë tjetër hap veprimi para se këto me bo zoti Kurti. Kështu që, për shembull, Belgji, kësa, gati 2 vitëm duket kemi pas, situatat e tila. Zoti Kurti mund me majtë pengë këtë situatë bukur gjatë, edhe 1 muj, edhe 2 muj. Unë së mendoj që presidenti ka kompetenca dhe fuqi kushtetuese me ndru situatën në cëllën jemi. Nuk është operacion individual. Muaj mars është muaj fundit, kur në fakt s'ke drejtë me... Në që është e bugjit. Po, mirë, po, prej patrodi, ke qeveri, sepse e kuvendi ri. Kuvendi, yeah. Veç pa, nuk e kem qatësume. Me kërkesa okay. Në kuvendi. Mendoj që... Vimësishtë të nuk është mekanizëm e cili... Pavarësisht pëse... Shëndrojët në... Pëse vëvë e zgjodhe, dhe thëtë, zotin Konjufca, pa marveshe, është bëni hapi parë qoftë drejt formimit institucioneve, po, qoftë drejt zgjedhve të reja. Unë mendoj që mënyra se si sot, LDK dhe vëvë, kanë zgjedhë që të mos komunikojnë me publik, pra ja kanë dhënë shansin vetit që të pakten brenda 2 ditësh ta kenë ose jo një marrëveshje. Mirë, por nëse nuk ka marrëveshje, unë mendoj që nuk ka opsion tjetër për pas zgjedhje. Pse? Presidenti nuk do të mundohet që të interferojnë në mënyrë që pastaj vetë vendoses të shkoj. Ja, po tek mandatari i dytë, po. Po sa? Po, fal mund t'ja prap vetë vendosjes. Mendoj që si presidenti, numërës, ja, ja? Presidenti më përpara, si më përpara që në vendin zgjedhje, se sa do thotë që t'ja hap një parti e dytë. Dhe mendoj që LDK-ja, as LDK-ja nuk do t'a marë mandatin që t'a formoj qeverinë. Do thotë jam i bindur që nëse, e parasho që nëse nuk ka marrëveshje, dhe LDK vendit do të shkojnë në zgjedhje. Pra do të shkojnë këto ditë, do të shpenzohet koha mandatarit parë dhe pastaj presidenti çoft do të jap. Pajtona me ty si vullnet politik. Mund më ndryshoj vogonin, vegonin, por si proces kushtetues, si proces ligjor. Kjo është tjetër, pa. Presidenti nuk guxon pa i konsultuar subjektin e dytë të tretë mas djegjes së mundësisë së mandatit parë. Pa të thotë i dytë i tretë, thotë do thotë që subjektin e dytë të tretë, thotë një institut saksisht. Raporti demokracisë kushtetutës ndërlidhshmërisht i varur dhe njëra patjetër zbojnë dhe operacioni i dekretimit të mandatarit fituesit të zgjedhjeve certifikuar nga KQZ nuk është një operacion individual, është operacion i dyanshëm. Domethënë duhet Kurti ta nominoj veten ose partia fituese, sepse ajo nuk e njeh identitetin personal, po e njeh identitetin ligjor politik të subjektit dhe subjekt Kurti do ta nominu dhe me qenë se Kurti nuk e ka nominuar ende, duke tentuar, duke bler kohë në negociatat me Lidhen Demokratike që ta arrijë marrëveshjen dhe pastaj shkoi te presidenti me emër, atëherë ne shterimi i kësaj mundësie në ditën e dekretimit, po themi që mund ndodh ndaj apokalipsë dhe brenda o 4 muaj 5 muaj ismet edhe brenda aty në 15 ditëve mund ndodh ndaj apokalipsë prishim palët. Dhe tash presidentit kërkoi në herën e dytë për atë 10 ditë që në e dytë që s'ka ndodhur asnjëherë, por që mund ndodh kushtetueshmërisht dhe pastaj të shterë gjitha mundësi duke lyp një mandatar tjetër jashtë vetëvendosjes. Un pikrisht po them, po e parashikoj, nuk e di çfarë ideja mund të lindë pastaj, por unë po e mendoj si mundësi dhe ideja ime është që pikrisht thaçi po kërkon që ta dështoj Kurtin në herën e parë, duke kërku një operacion të tillë për dështimin e Kurtit dhe për të kërku një mandatar tjetër që herën e dytë do të mund potencialisht të vinte nga LDK, sepse LDK mund të kërkaj. Se mund për shkak të jap Lidhja Demokratike të mos votoj asnjë, as të mos shkoj apet Partia Demokratike as me Lidhja Demokratike ose Alianca. Mund t'ja e Partijës Demokratike së mësë pranaj as Alianca, asaj e mësë t'i kejnë numrat asë njës. Ato të dhejtë a merë në mandatës se situatë, kanë thënë që do të rinë opozitë. Kushtetuse edhe të drejten me morë. Unë besoj që Kryeministri duhet gjindet brenda këtyre dyjave në mësë cilin rast. Mështë dhejtë që se Kryeministri të Radinaj, a presidenti ju ka dërguar një jetë të Zotit Veseli. Veseli Një lajmë i bukur, Ismet, një lajmë i bukur në këtë rrethon është që LDK asnjëherë s'ka kontestu Kurtin kryeministër. Kjo është lajmë i bukur në kuptimin që ata s'kan... Kurti është subjekti për pëse dhe në kontestu. Por ata s'kan kontestu, po, ata s'kan kontestu kandidatur. Mare, subjekti të takon. Sa kontestu? Zotë Lugova... është lohat, po. Po, o tha që mund të bëjmë pa ta. Po, pa ta. Një individual kanë dhe potencijë kanë kontestu, po, si subjekt jo. Po, kjo është ajo që ka po lezojën. Ty në dyjave se ka kontestu
se mund ta kërkoj LDK një kandidat tjetër të vetëvendoses. Po po, potencialisht ja, nuk është element bllokues Kurti në këtë rast sepse eksponent LDK-s të fuqishëm që kontrollojnë deputet caktum po thonë që ne mund të shkojmë në planin B pa vetëvendosjen. Dhe këtu nuk besoj që ata janë naiv politik, ata duhet keni Ismet. Ata duhet kenë, mora ata duhet keni garancë e kush është mentori? Ismet mos më ndërprej. A din kush është mentor? Po mentor, ata duhet keni siguri, nuk janë naiv politik për të biseduar për skenar të tillë. Nëse ka një skenar të tillë, mentori i saj është zoti Thoçi sepse në durrët e tij i skenarit nga LDK zoti Thoçi. Po sepse duhet notarizohet e kush është ai që e bën dekretimin, është zoti Thoçi, shefi i shtetit me të shtetut. Mendoj se madje as Partia Demokratike s'ka fuqi ta asojë natyrën se ne mund të dish potencialisht, nuk e di. Kush ka fuqi brenda kut? Atëherë është për 1 orë e 15 minuta asnjëherë se kemi përmend Partinë Ndërkombëtare, ndikimin amerikan, ndikimin evropian. Partia Ndërkombëtare është. Jo, vetëm desha një pyetje. Ajo që është realisht frazë që ka dalë së fundi nga çarçi të State Departmentit, do t'i lëmë që të thohen, na nuk do t'i intervenojmë. Është frazë, e sakt. Çfarë kuptoni? Do t'i lëmë të thohen ose mos ndërhyrjen e Ilir? Unë po mendoj që prapë nga ajo që kemi parë në tetor, ka pasur një qasje shumë pozitive nga komunitetin ndërkombëtar, e kanë respektuar vullnetin e votuesit, sepse ne jemi në demokraci, ja ka shi dorën e pajtimit edhe zotit Kurtit, do të duke i shkuar në vizit, duke filluar nga ambasadori amerikanë dhe gjithë të tjere, se e dim se qarë relacione ka pasë kaluarën. Në departament shtetit kemi pasë një qasje dhe tjilë, kemi pasë nga zotit Grenell, do të në asim moment nuk është kontestuar që zotit Kurtit do tjetë kryeministri i ardhshëm, dhe është pritur dhe është bërë thirrje që të formohet sa më shpejt qeveria, sepse Kosovën e presi shumë sfida për para. Tani, ka pasur një zbrapsje nga përfshirja ndërkombëtare, sidomos këto muajt e fundit, sepse ka pasur edhe festat dhe zhvillimet e tjera ndërkombëtare, mirë po ka një reaktivizim. Zoti Grenell pritet të vijë shumë shpejt në Kosovë, ai i kishte ftuar tre nga udhëhecit e LDK-s në vizitë në Gjermani për takim, ka pasur më duket takim edhe zoti Kurti sa ka qenë në Gjermani atje, dhe do të ketë një reaktivizim të çështjes së dialogut dhe administratës amerikane këtu. Po marr parasysh se çan dorë në Iran, Amerika është një shtet i madh i cili mund të menaxhoj dy më shumë se dy punë, kështu që janari do të fillojë të jetë pak më agresiv nga subjekt ndërkombëtar dhe do të ketë një presion më të madh. Po prapë nëse këto dy subjekte politike nuk kanë arritur që t'i ndajnë disa pozita menaxhuese të qeverisjes bashk, unë nuk po e shoh se si do të mund ta zgjidhen çështjen e dialogut bashkë. Tek ideologjia politike maksimalisht korrekte. Por a mund të befason kjo ide? Si do të merret një vendim për termocentralin? Si do të merret një vendim për gjykatën speciale? Si do të merret se këto janë ato që e presin qeverinë ashme? E ti nëse nuk mund të pajtohesh për një marrëveshje në parim për zgjedhjen e presidentit në të ardhmen. Për një marrëveshje të një posti ministror, a është Ministria Punëve të Brendshme apo Ministria Jashtme? Atë si do të mund të zgjedhësh në këtë partneritet, në këtë frymë të bashkëpunimit, e cila ka qenë jo ekzistente, çështjet kruciale të cilat do të definojnë të ardhmen e vendit për dekadë më ardhshme. Prandaj unë nuk po e shoh se si do të mund të bëhet një qeveri nga këta dy partnerë, sepse funksionimi i saj më frikson. Ismet. Unë mendoj që pozicioni i Partisë Ndërkombëtare ose partnerëve tonë ndërkombëtarë ka qenë shumë i qartë në përkraje të votës, në përkraje madje deklaratat e para të SBA-s i kemi pasur se qytetarët kanë votuar për një qeveri që është kundër korrupsionit. Do të thotë, kjo ka dhënë një mesazh bukur qartë që të pranohet rezultati edhe të pranohet se tash Albin Kurti mund të njihet njëri që ka qenë jo i korruptuar për shkak edhe nështë a faktit që s'ka qenë spokën qeveri. Edhe e dyta unë mendoj që procesi i dialogut me styre dy subjekteve është duke ndodhur edhe Bashkësia Ndërkombëtare nuk e sheta arsyshme të interferoj në këtë proces dhe në momentin që ose do të kemi një ngërç edhe ndalje të këti procesi. Qa pëndodhë, përveç shpejtësies edhe asaj që kërkohet në zgjedhjen në ndërtimin e koalicionit të qeverisë më hershme, ne nuk kemi një stopim të negocimit mes tyre dy subjekte politike. Edhe në momentin derisa është duke ndodhur ky negocim, mendoj që Bashkia Ndërkombëtare është shumë korrekte duke e pa dhe vëzhguar procesin, nëse do të ketë bllokadë,
ato që e tha zoti Çollaku që ndodh ndoshta drejt hanën, të jetë një afat kohor ku vetvendosja ose lidha demokratike dalë me një shëndrim që ka ose s'ka koalicion, edhe atëherë më të jetë me siguri që kemi pas një tentativë. Mos pritet jo, ne kemi me pas një shëndrim. S'paku kemi me pas një informacion çka është duke ndodhur, sepse nuk mund me vazhdu me qëndru në këtë situatë pa fund. Do të ne do ta dim, besoj që çysh kanë dalë videot e para, do dalin edhe videot e tjera, nëse s'do të kemë marrëveshje, apo do të dalin edhe konferencat e përbashkëta për të plasuar marrëveshjen. Kështu që unë nuk pres një ndërhyrje të parësisë ndërkombëtare deri në stopimin ose ndaljen e bisedimeve mes këtyre dy subjekteve. Madje konsideroj që vizita në Berlin ka qenë në mënyrë të heshtur një ndalje e dialogut mes këtyre dy subjekteve politike, sepse zoti Kurti e thot në konferencën e tij. Zoti Kurti e thot. Ja, çfarë do të përzgjedhin e anëtarëve të Lidhjes Demokratike për po tani përzgjedhja për mua është që unë mendoj që lidhja është indikativ. Saksisht, po unë mendoj që Lidhja Demokratike do të ka një strukturë partiake, ka nën kryetar të partisë që janë tani në këtë rast Zoti Veliu, Zoti Asiri, Zoti Agim Veliu, Zoti Lutfi. Zoti mendoj që ndoshta, nuk e di, më i me spekulu, po duke pas parasysh që shpesh herë ka luaj trollin e përkthyesit për Zotin Rogova, mendoj që Amerikan, nuk e thirrin. Po, shqiptar. Tash nuk e di, jo, nuk e di, zoti absolutisht ka qenë ministri i punës jashtme, pajtona plotësisht, por nuk e di në çfarë ordi është thirr. Zoti Veliu, antari kryesisë, po. Antari kryesisë, po. Jo, ka mundur të jetë një antar bata për të emrave për vetëm është ideja e sëshme këtu. Zoti Hyseni nuk ka qenë shumë i shuar në këtë proces të negocimit. Për mua ka qenë habi prezenca e tij atje. Sepse në gjitha takimet që është marrë pjesë, me sa diun e zoti Hyseni, në asnjë takim as grupet punuese, as grupet mes liderëve nuk ka qenë pjesë ndikimi duke qenë dy herë ministër në provojën e Washington. Për të në vendet diskutime për zotin Hyseni veçanërisht. Neutraliteti besoj që ka qenë, nuk ka qenë diferencë, ka qenë neutralitet, mos përfshirja në negociatat e deri tashme të bashkisë ndërkombëtare të Kosovës, domos vendeve të Kuintit, edhe që njëri prej hisedarëve më të fortë të largimit nga pushtetit të panit ka qenë ambasadori paraprak britanik në Kosovë, Ruri O'Connell, i cili ka qenë luftuesi më i madh i korrupsionit dhe krimit në kuptimin deklarativ dhe besoj që ka qenë një hero i vërtet i demokracisë në vitin 2019 i Kosovës, por një hero i heshtur për kosovarët, por kjo më gjatë një dilemë tjetër. Për shkurja e LDK-s në Berlin pikërisht e ka arrit stekën e LDK-s në negociata me vetvendosjen, jo për kërkimin e po ndërprerje komunikimit. Po, jo, ajo, ato dy... Ka pas periud, kur ka është ndërprej komunikimi mes LDK-s dhe VV-s. Së po flas me kronometër që ka ndohë për ato 24-48 orë, po flas që ka rritë stekën në negociata, sepse ata në Grenell nuk ka diskutu me ta qartësisht për qështjet e ndarës pozitave, ka diskutu qartësisht për qështjen e dialogut dhe për taksën, dhe që pak të ajo që ka ledzohet në deklaratën publikit LDK-s, thuhet që kërkesa e parë dhe vetme eksplicite e Grenell kundrejt LDK-s është që ditën e parë në qeverisit hiqet dhe taksa dhe të kthehet qeveria Kosovës në tryezën e negociatave me Serbinë. Dhe kjo është alfa dhe omega e asaj bisede aty për çka Lidhja Demokratike kalçu komunikat. Që s'ka thonë gjana tjera të vërteta, nuk është e jona për të gjyku aty çka është folë në atë tavolinë. Por më besoj që ka historia politike e Kosovës në 20 viteve të fundit, tregon që ata din me përdor durimin maksimal.